prezantuesja e Big Brother VIP Kosova Jonida Vokshi në pritje të ëmbël. Aktori Jeton Zogjani i kërkon Vedat Osmanit ti paketoj teshat e të dal nga Big Brother VIP Kosova. Eni Çobani rrëfen vështirësi që kishte me vjerin e saj për çështjen e mjemrit. Aktoria dhe prezantuesja nga Shqipëria e martuar në Kosovë e ka konfirmuar se është shtatzën për herën e dytë. Jonida Vokshi e ka pranuar se është në pritje të fëmijës së dytë. Ajo ka thënë se në këto net spektakli ka qenë me një emocion të veçantë, më të ëmbël në jetë. Aktoria është e martuar me Besnik Krapin dhe bashkë me të kanë edhe një vajzë tjetër. Aktori Jeton Zogjani ka shprehur hapur se është mbështetës i aktorit Vedat Bajrami në Big Brother VIP Kosova. Përmes një postimi në Facebook, ai ka kërkuar largimin e këtij të fundit nga reality show. Vedo, paloj teshat e ik prej aty, nuk janë niveli joti, ka shkruar ai. Duket se Jetoni nuk ka pëlqim për formatin e Big Brother VIP Kosova. Eni Çobani, eftuar së fundmi në një emision, ka treguar dhe një histori që i ka ndodhur shumë vite më parë me vjerrin për çështjen e mbiemrit. Sipas Enit, ajo ka qenë ndër të parat gra në 98-ën që e ka mbajtur mbiemrin e saj dhe jo të bashkëshortit. Por me sa duket në fillime ka qenë pak e vështirë për vjerrin që të mësoj me këtë fakt. Ajo ka treguar se kur punonte si pedagoge, e merë në telefon sekretarja e departamentit dhe përgjigjet vjerri. Kur i drejtohet me mbiemrin Çobani, ai i ambyll telefonin duke i thënë se i ka rënë gabim.